shpërdorojnë. Dhe do ta shpërdoronin vetëm, shikoni pak, SPAK-u, reforma në drejtësi, gjithë instrumentet të tjera të kësaj reforme, pra, janë si një lloj varke që duhet eci, duhet ruaj ekuilibrin në ato ujrat që ecën. Nuk duhet anohet as majtas, as djathtas, sepse po u anua majtas apo djathtas, do mbytet, si thua, do humbas legitimitetin. Prandaj, është shumë e rëndësishme që kur ka goditje në të djathtë politikës, të ketë pastaj edhe në të majtë politikës. Dhe kështu në vazhdim e sipër, që të vazhdojë ky udhtim dhe që të ndodhë ajo që ju pyetët çfarë apo planifikojnë ndërkombëtarët që të spastrojnë fushën, si më thënë, të heqin aktorët e vjetër të këtyre tre dekadave dhe të krijojnë hapësirë për të rinjt. Po patjetër, mund ta kenë këtë gjë në plan, por ama do duhet që kjo varka e drejtësisë të mos anohet. Tec drejt. Por më bëri sikur ajo analistë që theti Mile pak më herët që pavarësisht nëse është ky synimi, prap nuk po i dobson këtë aktor politik, por duket sikur po i jep një kauz. Po patjetër. Nëse kjo është çështja, në momentin, shikoni, në momentin që varka anohet ose perceptohet në publik sikur anohet, për shembull shikojnë shqiptarët që Berisha është në arrest shtëpie. Meta është në arrest me burg tashmë, apo jo. Ndërkohë shohin në të majtë, pa diskutim ka patur goditje edhe në të majtë, po jo në këtë nivel, jo kaq lart. Dhe nuk bën pra kaq shumë përshtypje. Atëherë, çfarë thon shqiptarët? Shqiptarët thon, "Ok, po ndihmohet Edi Rama, që zgjedhjet e ardhshme në 2025-ën ti fitoi kollaj fare, pa opozit, pa kundërshtar, e me radhë me radhë." Atëherë, çfarë ndodh me këtë? Kjo i jep një kartë morale dhe politike këtyre dy personazheve, Berishës dhe Metës, pra që të vazhdojnë të rrinë në fush, duke thënë, unë po goditem politikisht, unë jam alternativë, po s'po lejohem që ta shpalos alternativën time, unë po luftohem, po luftohem. Duket e drejtë kjo që thotë Mile, apo jo? Mile, ajo që thotë Mile, duket e drejtë, po ti të kaloj, apo strofu faktin sot për shembull që bashkinë e Tiranës, sekretari i bashkisë ka shkarkuar 12 drejtorë. Po, e kemi patur lajm. Po, e keni patur lajm. Po. Po si janë shkarkuar? Kemi dhe emrat e rinj. Po si janë shkarkuar 12 drejtorë? Po pra, është thjesht një pyetje, si janë shkarkuar 12 drejtorë? Po thyti. Unë po ta them ty pra, si janë shkarkuar 12 drejtorë? Pra, ka pas është një tërmet politik. Në mund të jetë strukturim. Si strukturim? Shkarkuan 12 drejtorë më një herë kështu, ajo në burr për çfarë kanë bërë për Tiranë? Si shkarkuan ato? Apo kanë hëngër kumlla pas sminës së kryetarit të bashkisë? Ka një serë dosjes tani që po shkojnë drejt fundit. SPAK-u do t'i certifikoj. Do t'i japi fund, do t'i japi fund. Prandaj është. Po gjithsesi, në nivel drejtori, Mile thotë janë prapë niveli ulët. Po pra, prapë drejtori janë. Trans, unë tha, të fola për 10 zyrtarë të lartë. 10 zyrtarë të lartë, gjithmonë çfarë të kam thënë këtu, sepse do vi prapë. Këtu jemi. Po këtu jemi. Ti je mik i Studio Live. Po, unë do të vi prapë sepse unë kam një pakt. Do ta them në vërtetën troç. Edhe sikur gjithë të jenë kundër saj. Sa po ajo të prevaloj, të gjithë do vrapojnë për të rëmbyer, për të bërë për vete. Pra, SPAK nuk do godasi vetëm djatë. E di që vërtet ka kosto, zotri. Në qofë se do të bësh kundërshtar, thuaj të vërtetën. Po, në vërtetën do të them. Azgan, pra, ti insiston që SPAK nuk është i varur politikisht nga e majta që është nga pretendimit kryesore që shote opozita. Absolutisht. Po, ti shte i varur nga majta, nuk arrestohej meta. Po ti ishte i varur nga majta, nuk shkonte në balkon zoti Berisha. A pati disa përpjekje zotëri për ta dërguar zotin Berisha në parlament? A pati disa ujdi? A çe ujdi për reformën zgjedhore? A çe ujdi për komisionin? I kërkuan 8 komisione, në morën 2 komisione dhe ai ishte ujdi e amnistisë penale. A gënyen që thanë nuk lirohet asnjë që është i gjikuar i hetuar nga SPAK-u, i gjikuar nga GJK-ja. A doli Altin Dumanin në parlament dhe tha sa veta janë liruar? Ishin rreth 115 veta. Pra, ka qenë një që bash që ujdi domethënë ka qenë një sundim ujdi zotëri. Çdo përplasje në parlament kishte një kull, një leje kullash. Pas çdo përplasje, pra alianca e Çatis ishte oksigjen për autokracinë. Dhe pasi Rama